zotrish për Angelili për këtë elaborim të punës magjistër Nagi Parifit dhe një merit e veçantë shkon për këshilltarin komunal tani me të ndje zotri Gjevat Gjelili i cili kur nuk u lodhë për t'i dalë në ndim shatit Breznic dhe në fund, fyrimin e fundit të jetës të ti. Në vazhdim e ftojmë kandidatin tjetër të mundshëm për këshilltar komunal të marrë fjallën zotri Tahir Bilali. Përshëndetje bashkëfjatarë, familjarë të dëshmorëve, i nderuar mysafirë dhe ju simpatizantë të Partisë Demokratike. Një përshëndetje veçantë shkon për magjistër Nagi Parifin. Gjithashtu përshëndetje speciale për magjistër Shaib Surdullin. A e dini pse po thëmë speciale? Se gjithë kohës, gjithë stinës e dimrit, ka qeni palodhur duke na hapën rrugën nga dëbora. Në gjdo bramje, bora bike, në mëngjez, bagiri i kretarit, Shaib Surdulli nuk fundalë në Breznicë. Ku ishin pushtetarët tonë? Ku ishte Shaib Kamberi? Ku janë ata të cilët porrin në fotele? A është kullaj me nalë rrymën? Po nuk është kullaj edhe me lëshu rrugën? Bashkëtarë të ndëruar, ju lusë nuk do t'ju marrë kohë ma shumë për arsye se po bie nata, mund prapt në ndalët rryma. Vetëm ju bëj apel, me 6 maj, mos gaboni se 4 vite do të hekim qafe. 4 vite janë shumë për neve. Atëherë votone Partin Demokratike, se kjo është e ardhmja jonë. Kjo është e ardhmja fëmijëve tonë. Ju lusë që me 6 maj, votone numri 1, makullaj s'ka. Njëshin edhe u kry të 7 maj kryetar Nagi Parifi. Ju falënderit.